mos pja krijoni imazhin qeverisë si qeveria asfaltit. Gjendem e terresi në yre të shtimës, ku Ministri Libun Aliu ka arme me i inspektu fillimin e punëve të rehabilitimit të transitit shtime e Lipjan. Për momentin, në haup të një kere të shtuja kalzu një plan. Së përgjit, kështu shtuja kalzu një plan? A të shpak, që kene, që bëne? Mirë. Ministri, ka gjatë do përurime e këni po? Qëta është kove të hunit? Po e arru me po këtë pjesën e transitit. Kjo është pjesë problematikin, në faktë. Po është edhe tereni fushor, edhe pëse është punu vonë, dëntimet kanë qenë shumë të mëla, po shpesoj që sa ma shpejt kemi mund me sanu këtë rrugë, me mjaftë të lashë. Sa do që është punu në vazhdimësi, por... Sa parë janë shpenzu deri shtash me shtë rrugë? Po flasë për projektin ma herë, shumë, ajo është ka qenë i krymë, ka qenë projektit kalumës, tash po mendoj që me këtë projekte e rehabilitojmë. Jemi të punu bashkë të projekti tjetër për rehabilitimin rrugës prej shtimis në drejtim të Lipjanit, presim pjesën e tjetër që është nga QMI-a. Kemi intensitet shtumë, vitje shkumë, kemi arritë që në fund vitit kalumë, disi me kry një pjesë të punëve për kundër ngecëve që i kemi pasë për shka këtë ngritjes e çmimeve. Kjo vetë është vetë me intensitet shumë atë lartë të punimeve, kemi shtu edhe të cilësin e punëve duke rritë kontrolin e cilësis. A këni të shumë në e kanë prokurri ose t'i shkap, t'i kush i ka investu këto i ka për të pare edhe u prish kjeru? Të gjitha auditimet që i kemi bo dhe që i ka ndalë me normalisht që prokurri është u marrë me to. Nuk mund të them këtë konkretisht. Gjithë rrugë, a ka në e problem që du të më marrë prokuria? Nuk di atë aspektin e shkuar e qëfare ka qenë, nëse ato auditimet e është, nështë projekti cili është kuj para gati një dekade. Nëse e shë profilin e kryministrit, do këtë shumë puna jote që to. Për tani, nështë shumë të inauguru rrugë, për dhe në mos pja kryon imazhin qeverisë si qeveria asfaltit, nëse ka që ka shumë projekte. I investimeve kapitale të kufizuara në asfalt. Si ju e këni përmenë shumë që të? Projektet punët më të mëla, punët më të mëla që i bënë, mirëse ajo në projektet që kanë të bëjnë me qështet jetike në vend, sidomos me qështet e ujrave, me tranzicion në energji, por qështet e përdishme të kërkesave qytetarëve jënë këto të dhe të rrugve, dhe ne natyrisht që duhet merem me to. Por ama, prioriteti kryesor i ministrisë ku jemi na janë ujrat. Ne jemi duke bo punë edhe në planë të menagjimit pelzive ljumore, edhe jemi duke bo planët në studimet e fizibilitet për digat të arru, të planë të rëzikshmërisë për... Në aponat e digat edhe të këtë senë, ma shumë pjushon të rrugë të prej qirita atu. Fatkesisht që është kur flasim për digat jenë projektet mëla të cilat i kanë disa faza para prake, jemi të i kry një nga një. Ne i kemi sot i kemi jashtëzakonisht pak 500 milion metra kub ujë, i kanë rezervat e liçeve aktual, që nuk mjaftojnë asë për ujë pjesë, asë për ujitje. A ka si vjetë rezik për verën, për qitë verë? Gjithmonë do të kemi thatsira, do të kemi vërshime. Pra, të dalimet, vërshime dhe thatsira do të kemi gjithë e matë mëla. Pra ndaj edhe menagjimi i ujrave në vendin tonë duhet të shtot vëmendje e madhe. Gjashtër, është pak sërë kalonë ministri. Jo, shumë e loti, që që që? Mirë, të formë. Te? Mirë, të venë. Ministri ke, e këshyri planin në haup të kerit, tha mirë ka urime suksese, ja theri. Tash ta kam në punu. Juve tash e alandor. Po. Unë dhe mbarë, në shala e kryni e herë.